Fillimisht dua të uroj besimtarve katolikë gëzuar Pashkët. Siç e shikoni, ne kemi ardhur në Pogradec për promovimin e dy librave, që janë produkt i Partisë Lëvizja Shqipëri e Re dhe Qendrës së Mendimit Pozitiv. Së bashku me mua janë edhe disa drejtues të tjerë të lartë të partisë. Unë do jap fjalën një herë profesores Mira Përlalës për thënë diçka për Qendrën e Mendimit Pozitiv dhe për Partinë Lëvizja Shqipëri e Re. Dua t'ju falenderoj edhe juve për derisa pranuat ftesën për të bashkëndar promovimin e librit të dytë. Në të vërtetë ne kemi promovuar dhe një libër tjetër, të cilin nuk arritëm dorë që ta bënim promovimin edhe në Pogradec, por vetëm në zonën e Korçës apo jo profesor. Dhe të dy këto libra, qoftë Turqia nga fuqia rajonale në superfuqi botërore dhe Turqia e re Erdoganit të madh, siç e tha dhe profesori, janë produkt i Qendrës së Mendimit Pozitiv në bashkëpunim me Partinë Lëvizja Shqipëria e Re. Atër vetë Qendra e Mendimit Pozitiv është propozuar për ngritjen e tij, është propozuar nga kryetari i Partisë Lëvizja Shqipëria e Re, vet Zoti Edmond Vlashaj. Ideja ishte që të gjitha këto energjitë pozitive, të gjitha ato teknikat pozitive të bashkëndaheshin me të gjithë. Edhe i pari dhe i dyti mbajnë emrin e Turqisë. Nuk është ideja që bëhet një promovim i Turqisë, por duke qenë se është në bashkëpunim me Mendimin Pozitiv, vetë Partia Lëvizja Shqipëria e Re ka dashur të sjellë një model tepër pozitiv në politikë. Jo vetëm tek libri i parë, ku janë pasqyruar të gjitha arritjet e qeverisë Erdoganit, por dhe në librin e dytë do shikojmë një hartë shumë pozitive se si ne mund ta marrim, mund ta huazojmë për të rimëkombur dhe vendin tonë. Atëherë përshëndetje të gjithëve. Dua të theksoj këtu se gruaja, siç e dim të gjithë në shoqërinë shqiptare, ka një vlerë të veçantë. Ajo është një nën e mirë, një bashkëshorte e mirë, një arsimtare e mirë dhe sa e sa vlera të tjera që nuk mund t'i përmend për momentin. Dua të them se gruaja shqiptare jep shumë për shoqërinë dhe pak i lihet vend që ajo të kontribuoj. Në platformën e politike të Lëvizjes Shqipëria e Re është një pikë e cila është pika e pestë, mbrojtja me ligj të veçantë e femrës dhe e fëmijëve. Një femër nuk duhet të paragjykohet, të diskriminohet apo të ndëshkohet prej sjelljes së saj. Sjellje e cila mund të bjerë ndesh me atë çka mendon burri i saj apo shoqëria. Femra dhe fëmijët janë të shenjtë për kombin shqiptar dhe mbrohen me ligj. Një femër shqiptare është një hyjni për çdo shqiptar. Kushdo që dhunon një femër apo një fëmijë duhet të dënohet me dënimin maksimal të ligjit të shtetit shqiptar. Në Lëvizjen Shqipëria e Re janë bërë pjesë e kësaj lëvizje apo sekretare dege shumë gra nga qytetet të ndryshme, nga Tirana, Durrësi, Lushnja e tjerë e tjerë. Tere, përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Çajup Çangollari, jam nën kryetari Lëvizjes Shqipëria e Re për çështjet e organizimit. Desha të them vetëm dy fjalë. Në qoftë se të gjithë bashkë do të bashkohemi dhe do të japim kontributin ton për vendin ton, suksesi do të jetë i garantuar. Në vitet 92-93 në Shqipëri pati një lëvizje dhe një reaksion dhe një shpresë të madhe se politika e re do të sillte këtij vendi një zhvillim të sigurt. Por që kjo pranverë që lindi në Shqipëri u shua shumë shpejt. Dhe pse u shuajt? Sepse lulet të cilat neve pritëm se do jepnin kontributin e tyre shumë shpejt e humbën atë qëllimin për të cilën erdhën. Por në të njëjtën kohë në këtë periudhë edhe në Turqi ka ndodhur një sër reaksione zinxhir për të sjellë demokracinë atij vendi dhe të drejtat atij vendi dhe atje e njëjta gjë ndodhi dhe me ato lulet atje. Për 17 muaj rresht arritën që të jepnin Turqisë një frymë të re, një politikë të re dhe lufta e ashpër që u bën ndaj këtyre të rinjve të cilët kërkonin të sillin një mentalitet të ri për Turqinë u shuajt. U shuajt, por fara e atyre luleve ngeli. Dhe në një moment të caktuar, çfarë than? Pranvera nuk është pranverë me një lule, por një lule sjell pranverën. Prandaj që dhe në Shqipëri të njëjtën gjë duhet të bëjmë. Duhet të bashkohemi të gjithë bashkë, të japim kontributin ton, sepse ne do të jemi ata të cilët kemi për të sjellë ndryshimin vendit ton. Në qoftë se të gjithë bashkë do bashkohemi me idenë dhe me qëllimin për të ndryshuar këtë vend, për të dhënë kontributin tonë dhe
për të bërë atë të cilën shumë të rinj e nisën këtë rrugë, por nuk e arritën, nuk e bën për shumë lloj qëllimesh. Neve duhet bashkohemi dhe nuk duhet dorëzohemi derisa të arrijmë qëllimin e lulëzimit të këtij vendi. Prandaj ju bëj ftesë të gjithëve që të bashkoheni pranë Lëvizjes Shqipëriare, të jepni kontributin tuaj sepse kontributi juaj çdo ditë do jetë një rrugë e sigurt për brezat e ardhshëm. Nuk kemi për të arritur kollaj dhe nëse bashkohemi të gjithë të rinj bashkë, s'kemi për të arritur ndryshimin brenda një kohe të shkurtër, por të paktën për një dekadë do ta kemi arritur këtë ndryshimin. Në Turqi para 10 vitesh e njëta gjë, e njëta situatë siç është edhe në Shqipëri sot, e njëta situatë ishte edhe në atë vend. Por çfarë ndodhi? Brenda 10 viteve vetëm shpresa ishte para 10 vitesh. Brenda 10 vitesh gjithçka është realitet. Shumë reforma që u ndërmorën atje patën një luftë apo një reaksion zinxhir, shumë faktorë të cilët se kishin lejuar deri më sot, nuk po lejonin atë vend të zhvillohej, por dora e hekur dhe vullneti i të rinjve të cilët ishin bërë pjesë e Partisë Drejtësi dhe Zhvillim e AKP-s, partisë kryeministrit Erdogan, nuk u dorëzuan në rrugën e tyre dhe ata janë sot të suksesshëm, janë krenar dhe Europa e cila deri dikur e mbante portën mbyllur, sot e ka hapur portën, por është Turqia, ajo e cila nuk pranon të hyjë në Europë me kushte, siç ka vendosur kushtet Bashkimi Evropian, por do të hyjë me të drejta të plota të barabarta. Pse arriti Turqia këtë gjë, të vendosi këto kushte e Bashkimit Evropian? E arriti sepse në radhë të parë Turqia zgjidhi problemet e saj, zgjidhi problemet e familjes së saj, u bë fort ekonomikisht, pra u shkëput nga varësia ekonomike, dhe arriti të jetë kjo Turqi që sot është e fuqishme, që është Turqia një superfuqi botërore tashmë dhe kjo dihet. Para disa kohësh Turqia ishte zhytur në borxhe si çdo vend tjetër tek në borxhet e FMN-s dhe bankës botërore. Dhe kishte i vurë një synim kryeminist Erdogan Turqisë, brenda 10 vitesh duhet të kemi lart gjithë borxhet që i kemi bankave botërore e FMN-s dhe çdo shteti huaj. Kishte caktuar muajin prill si muajin për të dhënë këstin e fundit të huaj si kishte FMN-s, por këtë huaj e lau që në muajin shkurt dhe kishte vendosur muajin maj për të dhënë një huaj FMN-s dha ajo këtë huaj FMN-s ja dha tani në mars. Pra Turqia sot i ka dhënë huaj FMN-s 5 miliard dollar. Pra si arriti Turqia nga një vend në një huner të sigurt, një vend i cili ishte në kaos të plot, e gjeti këtë lulëzim. Ku e gjeti këtë forcë që ndryshoi? Këtë forcë e gjeti vetëm tek rinia. Pra të parë që mbështetën AKP-n ishin të rinj. Të rinjt u bashkuan të gjithë bashkë dhe i sollën ndryshimin. Nuk mund të jetë rinia shqiptare forcë e këtij vendi, kur në drejtorinë, në ministrinë e rinisë janë vetëm 3 të rinj. Atëherë çfarë pushteti kemi ne kur 3 të rinj na përfaqësojnë në gjithë atë pushtet ekzekutiv? Duhet të kërkojmë më shumë hapësira që të japim kontributin tonë dhe ta çojmë përpara këtë vend. Përshëndetje të gjithëve dhe nga ana ime, unë quhem Vilma Kërçiku dhe jam kryetare e Forumit Rinor për Partinë Politike Lëvizja Shqipëriare. Gjatë gjithë kësaj periudhe, Forumi Rinor i kësaj partie nuk ka rreshtur me aktivitete nga më të ndryshme, ku kemi realizuar tryeza të ndryshme të rrumbullakta mbi arsimin, punësimin dhe mbi shërbimet sociale. Sigurisht, pas këtyre tryezave të rrumbullakta kemi arritur që të nxjerrim mjaft konkluzione të ndryshme dhe menduam që pjesë e platformës tonë politike t'i kushtonim domethënë një rëndësi të veçantë punësimit të rinjve. Pra duam që të kemi një masivizim të rinjve nëpër administratën publike, pra si në ato qendrore dhe lokale. Mendojmë se punësimi të rinjve në administratën publike do të sillte një mentalitet të ri, një frymëzim të ri, pozitivizëm. Ndaj u bëj thirrje që të gjithëve që të bashkëpunojmë së bashku, të bëhemi pjesë e Partisë Politike Lëvizja Shqipëriare, pasi rinia është katalizatori më i mirë për të ecur përpara. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Kërçiku. Ne kemi ardhur në pogradesë për të promovuar dy libra. Një libër quhet Turqia e Erdoganit të madh dhe libri tjetër quhet Turqia nga fuqi rajonale në shpërfaqësi botërore. Sigurisht këtë promovim ne kemi bërë në disa qytete shqiptare, përfshirë disa qytete në Kosovë. Po pse bëjmë këtë gjë? Sigurisht nuk e bëjmë thjesht që të promovoj dy libra, por të sillim një model pozitiv në Shqipëri. Sigurisht duke thënë që ne duam të sillim modelin e Turqisë në Shqipëri, kjo nuk paracakton që ne nuk kemi një krye model që duhet ta marrë shqiptarët, që është modeli amerikan. Dhe ne si Lëvizjes, Partia Lëvizjes Shqipërie, mendojmë që përpos modelit amerikan, modeli turk është aktual për zhvillimet shqiptare. Shofë që në sallë ka shumë të rinj, edhe si që thadhe kolegja ime, Vilma Kërçiku, ne kemi një pikë shumë të rëndësishme për të rinj, sepse për shumë ju që keni arë këtu thoni, ore, tu në Shqipëri janë 70 parti, 80 parti,
sigurisht pjesa e madhe, dihet që pjesa e madhe janë që janë kanë kryetarët, kanë një kurbure, kanë zyra, s'kanë zyrë. Kjo është pjesa e madhe e spektrit politik në Shqipëri. Dhe janë dhe partitë kryesore që është Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe LSI-a. Ka dhe disa partitë tjera të vogla që sigurisht në ato janë parti kryetaresh. Edhe pse ne i ftojmë të rinj progresistë që të bashkohen me ne. Sigurisht ne nuk u themi që ne jemi më të mirë. Por unë do të sugjeroja që një platformë që kemi neve, domethënë platformë për 7 pikash, i shërben më shumë zhvillimin e shqiptarëve të kohëve të sotme. Pogradeci, unë po marr Pogradeci. Pogradeci për shembull ashtu si edhe Tirana ose si Gjirokastra ose si Vlora ka një dominancë të madhe të rinjtë pa punë. Dhe ne sigurisht duke marrë dhe mendimin e ekspertëve ne kemi dhënë një zgjidhje si mund të përfshihen të rinjtë në punë. Sepse i referohemi këtyre dy librave jo thjesht domethënë si dy libra, por për të parë që në Turqi 10 vjet më parë ka lindur një parti e re, që quhet Partia për Drejtësi dhe Zhvillim. Kjo parti dikur mezi ka fituar 30%. Por ka mundur, domethënë duke qenë partia e parë me votuar, i ka lindur drejta për të krijuar qeveri. Ndërkohë që nga 2002 deri në 2012 ajo vazhdon të jetë parti në pushtet. Është Partia për Drejtësi dhe Zhvillim ose AKP, si thonë në Turqi, me kryeministin Erdogan. Çfarë bëri kjo parti e re? Kjo sigurisht nuk lindi as nga aspekti politik që i Turqisë ose nga partitë të vjetra që kanë në Shqipëri. Po kjo lindi si një parti e re dhe çfarë bëri fillimisht? Fillimisht ajo krijoi shpresën që Turqia mund të bëjë. Dhe Turqia mund ta bëni Turqit. Se nuk është Turqia atje kështu që dhe kur krijoi besim të madh te Turqit, atëherë ajo ndërmori një sër reformash që përfshin të gjitha fushat. Reforma në ekonomi, reforma në diplomaci, reforma në legislacion dhe një luftë të ashpër kundër korrupsionit. Çfarë ka sot Shqipëria? Shqipëria ka një gangrenë të jashtëzakonshme. Sigurisht se nuk themi që Shqipëria ka ngel mbrapa. Shqipëria e 2013-s nuk është Shqipëria e fillimeve të demokracisë. Do të thonë ka ecur përpara, por ka një gangrenë të madhe. Ka gangrenë e korrupsionit. Ktu klasa politike aktuale është klasa më e madhe e biznesmenëve. Që kjo është mbrapsë. Këtu më të pasurit po themi në qytetet tona janë ose ish kryetar bashkie, o kryetar bashkie, o ish deputet, o deputet, dhe ndërkohë që ka një hendek të madh midis shtresave të varfra, shtresave të mesme, mungon shtresa mesme. Pikërisht këtyre shqetësimeve që ka shoqëria shqiptare, që ka dhe Pogradeci, ne mendojmë që me këtë platformë u japim zgjidhje. Përveç kësaj, thashtë që unë doje, sepse asë librat, asë platforma nuk të regohen, pa ato është mirë të njifën. Edhe mendojmë që të gjithë neve kemi ndorë votën tonë, së është këtë votë e kemi njëherë në 4 vjetë. Edhe nuk themi ne që Partia Lëvizja Shqipëria sigurisht është me mira, edhe vetëm kjo është, por ne dhe të themi që shqiptarët, edhe progresistët, të rinjtë progresistët, kur shkojnë të kutitë e votimin, sigurisht duhet të mendojnë mirë atë votë që javin. Duhet, sepse vetëm ne këtë mekanizm kemi. Mekanizmi i votës është që ne mund të menjënojmë të korruptuarit, ne mund të menjënojmë korrupsionin e madhë që është në drejtësi, korrupsionin e madhë që mund të jetë në polici, korrupsionin e madhë që është në çdo vend pune, është me lek. Pra, po si bëhen këto? Këto bëhen sigurisht duke qenë të gjithë bashkë dhe duke mbrojtur në radhë parë interesat tona. Dhe unë sugjeroj prapë që ta shikoni me vëmendje platformën e Partisë Lëvizja Shqipërisë Re, sepse atje jo se kanë marrin fund të gjitha. Në mund ka zgjidhje për gjitha problematikën që ka Shqipëria, por ka zgjidhje për disa çështje që janë që na shqetësojnë ne për ditë.